Momentalisht domthon gjenden në arrest shtetësak. Pas asaj dhune policore që kemi parë dje, e cila kishte mundur të evitoj, por meq po kemi një pushtet i cili pra po arreston deputetet tanë, po dënon aktivistët tanë pas një bazë ligjore dhe pas një argument për terrorizëm, edhe pse ndjehet theksova se domethënë të gjitha gjetjet të cilat i ka bërë Beqir Kallutra, një gjyqtar i këtij sistemi kriminal, megjithatë po mundohen që pra me të gjitha mjetet që kanë në duar vetëvendosjen ta paraqesin si një organizat e cila nuk po punon e vepron mbi bazat e ligjit, e kanë të kotë, sepse vetëvendosja gjithmonë është pranë interesave të qytetarëve.